Shkuam në Instituti Arteve bëjsh kjo koncert i vitit të ri, spektakli. Mori një kitare, e këthu e më vaqen në fillimit e saja, sepse vaqja kur erdi në Tiran, e befasoj Tiranën. Vi një vajzë nga Lushnja, me një kitarë, në një karike, ullet të mes skenës, këmbi këmbi, edhe si vaqja. Ajo i ka dhe një emancipim Shqipërisë.